nënçmim që po na e bëjnë këto agjentura të huaja dhe këta këta beduinë dhe këta shqipfolësa tanë që miliarda bre janë tu derdh prej 99 si ka përfundu lufta deri më sot që 27 vjet po e shihni edhe vetë. Qindra miliona miliarda derdh Rusia, Serbia, Arabia, dreqi i biri veç me na shkombëtarizu edhe me na poshtru rininë edhe me kriju një përshtypje para Evropës dhe botës si na jemi mbeti për arabe. Po nuk jemi more. Na jemi ADN-ja shqiptare e Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, Gonxhe Bojaxhiut, Nënës Terezë dhe Adem Jasharit. Pikë, qita jemi. I nderuar Vigan Berisha që po na përkrah moralisht, materialisht, shpirtërisht, kam qef me pas ma shumë Vigana ky popull nëpër, nëpër institucionet tona gjithandej Evropës dhe botës, Me na përkrah more njerëz se nuk bëhen këto punë me idealizëm. Nuk bën, nuk mahet shteti me idealizëm. Derisa rininë shqiptare ju kanë shpërla trunin institucionet tona dhe ja mundësojnë me kqyrë dreqin e të birin nëpër televizionet tona edhe me bo krejt Kosovën Big Brother, Për fat keq, ha, me u shpërla trunin, në vend që me i eduku, me i kulturu, me i profesionalizu, me i shpërnda gjithandej Evropës dhe botës këto vepra, këto projekte artistike, kulturore, sportive, se kem, kem kapacitet botën me mrekullu prej prej djemve dhe vajzave tona më të mira, shkojnë, i çon dreqi dhe i mbyllin atje në Big Brother, edhe mburren, kur dalin televizionet tona në ekranet e 2 metra, mburren, thonë 4 milion e 100 mijë njerëz e kanë kqyrë faqen më të zezë shqiptare që quhet Big Brother. A duron? Nuk duron. Tani jo, po shpërthen Nusret Pllana, po shpërthen Nusret Pllana, që nuk shpërthen Nusret Pllana. Se Nusret Pllana s'i kanë dek shokët në durë, tu derdh gjak, ne me armë në dorë, plot, mija, qindra, mija, miliona të tyre. Ju e dini veprat e mia që i kam këtu me vete, disa prej tyre, veç librin fëmijët shqiptarë viktima të gjenocidit shtetëror të Serbisë fashiste, janë 1392 fëmijë vramë veç luftën e fundit. Edhe një 40 më herët që ne kanë vrarë Serbia fashiste, që kjo Serbia barbare, që kur kur shtet as popull që duhet të më bërë, sepse në gjak e kanë urrejtjen patologjike ndaj racës shqiptare, Ku i keni këtu me emën me mbiemër? Asnjë cent në kurrë Ministria e Kulturës ose Arsimit ose kërkujt hiç nuk e kanë dhënë as për libra, as për filma, as për vepra, as për vepra as hiç. E qysh me qysh me u mburr na shqiptarë që 27 vjet, ama një film të vetëm bre nuk e kemi bërë për dokumentar artistik për të madhin për Gjergj Kastriotin e dytë që quhet Adem Jashari. Një film, një film vetëm, o njerëz, një film të vetëm s'e kemi bërë. Për një njerëz që shujtë në histori botërore. Qysh luftohet dhe vdiset për atdhe. S'ka në historinë botërore nuk mahet mend që dikush o vra veti 59 me aty ka luftu gjyshi, aty ka luftu gjyshi, aty ka luftu nana, aty ka luftu baba, aty ka luftu djali, aty ka luftu vllau, aty ka luftu motra, aty ka luftu nipi, aty ka luftu mbesa. Në Prekazin legjendar me 56 dhe 7 mars, ka luftu për Kosovën Dardane dhe për, për bashkimin e shqiptare. Jo m'u bo beduin shqiptar ku këtu në kohë të mesjetës, edhe me i, për, me i përqafu kulturat më të shëmtuara, më të shëmtuara, veshjet më të shëmtuara, imazhet më të shëmtuara që nuk ju kanë hije shqiptarëve. Besoni i kem punë keq vëllazër e motra. E, e dini edhe vetë që është ashtu. Qysh mos me preh shqetësimin? Mos me shpreh shqetësimin para juve. E qysh mos me ju thirrë me pa këto vepra, se e di si këtë dhimbje e keni edhe ju. Qyr, po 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 të tallet Evropa dhe bota me neve. Për një natë, për një natë janë zot në thojza shqiptar zi, miliona franga me i siguru për një xhami të hamamit, pa një shprehje, një, një qind euro për një libër dhe për një film dokumentar artistik, Që është shqip, i pastër shqip nuk i jep shqiptari. Nuk e, nuk po them gjithë, se i thes gjithë se mos me kanë unë si kisha bërë këto vepra me shokët e mi. Po e kam fjalën për një numër jo të vogël, që janë mbrapsht ka shkojnë edhe edhe janë thjesht kanë kanë poshtrojnë edhe kanë nënçmojnë në Evropë. Shemi, qindra, qindra xhamia, veç Zvicër jetë bo. Me dedikim, që sa mjeshtër, për mrapshtin do shqiptarizime që të shpërjar. Me dedikim, shkojnë atje bojnë kërkesën Zvicrës e Gjermanisë, qendër kulturore islame, shqiptare. Më falni shprehjen hamam tyrës, qendër kulturore islame shqiptare, s'ka lidhje me shqiptarinë. Edhe menjëherë ja kthejnë shqiptarët rak atje me letra, veç derisa t'ja marrin me dokument atje, qendër islame, arabe. Shkojnë, mësojnë, nxënësit i shkojnë, atje me mësu kush e pejgamberët e Arabisë. E jo kush e Gjergj Kastrioti Skënderbeu. E jo kush Nënë Tereza që në bota mburret me te, me Kastriotin, me Adem Jasharin. Kur ti pyet, çka më mësojnë atje dhe kush jetë pejgamberi të Arabisë? Hej, o njerëz, shekullin 21, me leju na këtë poshtrim, nuk na ka hije. Nuk na ka hije. Dhe prandaj duhet me promovu librat, filmat, dokumentat, arkivat, gjenocidin, historinë e vërtetë, sepse për herë të parë mas 2000 vjet robërie historinë e kemi bo vet, luftën e kemi bo vet, luftën po e shkruajmë vet me veprat tona. Gjithë ne ka shkruajt. Faleminderit.